Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Të respektuar, të lëshikues, ju përshëndesim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Është kjo e mërkura dhe është kjo termini i regull të emisionit. Kam një problem, donë se son të po fillojmë me pak vonesë. Dhe jemi në transmetim të drejt për drejt dhe mëtojmë që me këtë emision, me këtë kohë të ndarë ekskluzivisht të jemë afër shikuesve tonë, ata që më së tepërmi preokupohen, kanë brenga për çështjet e caktuara, për probleme të cilat aq janë të shumta, aq janë nga njëherë dhe të mëdha, pra probleme që kanë njerëzit ndërmjet vete, kanë edhe më të dashurit, edhe më të afërmit, kanë edhe ata që kanë raporte jashtëzakonisht të mira në një kohë, pra vinë dhe provohen e provokohen njerëzit në situatat të ndryshme dhe vinë momente kur edhe duhet të dihet se cila është situata ku shka të drejt dhe si duhet të bëhet dhe veprohet. Natyrisht, askush nuk është imun nga të qenurit të isprovuar në dynja, por në këtë rast pra të gjithë ata që jetojnë një jetë familjare, sociale, kanë me domos përpjekje që ti eliminojnë shpeshherë problemet, por disa prej tyre, natyrisht që edhe ndodhin dhe mund të jenë të tilla që nuk jemi në gjendje vetë të ikim nga ato probleme, sepse mund të privohet në një e drejt të cilës nuk dëshirën ti të lëshosh rrugën, dhe kësisoj vim në situata që na duhet këshilla e dikujt nga jashtë. Kjo emision, pra dhe vetë emrin e ka të tillë, kam një problem, është ekskluziv për ata që dëshirojnë të paraqiten, posaçërisht drejt për drejt gjatë transmetimit të emisionit, dhe jo rastësisht, pra është kontaktues dhe jepet në transmetim live, pra drejt për drejt. Mund të bëni pyetje në numrin e telefonit që keni të shfaqur tashmë në ekran, pra mund të shkruani edhe letra të shkurtra, SMS, mund të përdorni po të njëjtin numër për të biseduar vetëm me bashkëpunëtorët tanë në regji, të cilët e marrin pyetjen tuaj, problemin tuaj dhe e sjellin tek ne në të shkruar, që juve t'ju ruhet maksimalisht pra identiteti në kuptimin e zërit dhe prezantimeve të tjera. E ata që nuk e kanë këtë ngurim, pra mund ta bëjnë edhe me zërin e tyre drejt për drejt pasi të komunikojnë në regji, atëherë kalohet linja këtu në studio dhe ne e marrim drejt për drejt pyetjen e tij. Por edhe mundësia tjetër që përmjet adresës elektronike të pranojmë pra pyetjet respektivisht problemet tuaja është e hapur sepse kem adresën ekskluzive për këtë çështje, pra kam një problem @qsivizqs.com ku ju mund të na shkruani kurdo gjatë javës dhe ne i marrim në shqyrtim ato që i takon të trajtohen prej çështjeve. Pa humbur kohë, filloj me një problem që ka ngritur një motër muslimane, thot, selamu alaikum, deshta një pyetje, thot, jam një muslimane me mbules e namaz, do më thonë i kryej obligimet e Allahut. Deshta, thot, ta pyes hoxhën, po më është bë marak, thot, a kam të lejume me u largu prej kunetve dhe grave të tyre, me arsyetimin se sa herë që shkoj flasin për njëri tjetrin, plus shtojnë fjalë e bëhen gjithmonë përgojimet shumëta e nuk lojnë fjalë pa ngjitë. Edhe mu kështu, tu e këshyrë, thash më mjë ndështë anështë mu u largu, ama po du të di a e kanë të lejume. Kështu që, jo që nuk i flasë për kundrazi, i respektoj, ama veç mos me shku që me shkaktu për qare duhet me tregu edhe diçka se ne jemi të varu në aspektin material prej tyre. Allahu ju shpërbleft. Kjo pyetje ose kjo problem ka dimensione të shumë lojshme që duhet të trajtohet nga një kanë, nga një aspekt në aspektin tjetër dhe të merët ajo ajka e problemit pasaj të shtjellohet se a është e lejuar apo nuk është e lejuar. Pra, nëse e marrim dhe e themi thjesht, pyetja ishte a është e lejuar që të bëjmë një shkputje prej kunetve. Pyet nusja e njërit prej vëllezërve, e cila është me mbulesë, është me namaz. Qëllimi i shkputjes pra është vetëm se ata flasin njëri
kundër tjetrit, dhe njëjtë edhe kunatat, pra është fjala, madje jo vetëm flasin dhe përgojojnë, por janë gjendje edhe të shtojnë fjalet dhe shtohen për, pastaj edhe përçarjet ndërmjet tyre. A kam të lejume? Dikush tjetër, varësisht nga prizmi fetar që e shikon dhe nga niveli fetar që është, sikur i duket ndoshta një lloj i kësaj pyetje paksa dhe i çuditshëm, pse pyetja duhet të bëhet la lejohet me nejt me kunetët. Dikush tjetër ka mundësi kështu ta paketoj pyetjen dhe ka të drejtë. Në rafshin ton të respektuar të leshikues, duke i marë parasysh mënyrën se si funksionën familja tek ne, se si ndodh martesa para prakisht që kë është një qels i defekteve, pra duhet të japim edhe përgjigjet në kuadrë të asaj që e kem para vetës dhe që është e mundshme të thuhet si realitet, i mirë ose i keq ai që është. Kur thash se martesa varet se si bëhet dhe kur bëhet dhe kjo është qelësi i problemeve, është pikrisht fakti se të rinë tanë, e them për gjinin mashkullore dhe kjo nuk ka të bëjmë me gjinin femërore, martohen në mosh të re. Kur e them në mosh të re, nuk them se martohen para kohë, nuk them se martohen para se ti plotësojnë kushtet biologjike për martesë, por martohen para se të bëhen të pjekur në aspektin social për të mbajtë familjen. Dhe të rallën ndoshta i dëgjon rastet se një djalë është shkolluar apo ka kry zanatin, është punësuar, ka një pagë stabile të tij dhe është martuar. Të rralla i dëgjon këto raste. Akoma më të rralla janë rastet se e ka bërë dhe shtëpinë vet apo e ka ble banesën e vet dhe tash don të martohet. Kurse rastet e shpeshta janë fejesat dhe rrjedhimisht martesat e djemve tan, e vëllezërve tan, të cilët jo që nuk janë të punësuar, jo që nuk kanë shtëpi të vete nga trashëgimia ose ndë një rrugë tjetër, por as zanat nuk kanë, as shkollim nuk kanë kry, e madje janë në shumë lloj të udhkryqeve që nuk din njëri ka t'ja mbaj. Dhe kërkohet prej tyre pastaj përgjësi shumë e shpejt se ai mund të jetë pra shumë shpejt edhe babë i fëmijëve të vetë dhe njeri u i cili nuk i ka vën rrugtimin e sakt jetesës së ti, pra nuk është vendos në binarët të cilët nuk levizin, të cilët janë stabil, se ka duhet të bëjë rrugtimin e ti, vërtet pra është një rrug e cila shpesher mund të qesë poshtë rrugës dhe lartë rrugës në të djathë dhe në të majtë e që të mos di të mbaj balancin dhe udhtimin e sakt. Madje, këto raste nëse figurativisht po e marrin parasysh një udhtim të tillë, nuk përfundojnë që të arrihet tek caku, po përfundojnë shpesh herë me aksidente të rënda, ndoshta dhe fatale, në atë lloj të rrugës. Me fjalë tjera, duhet të kem parasysh se djali pjekunin fizike dhe biologjike të martesës, nuk duhet ta kuptojmë se është kjo dhe gjithçka për tu martuar ai. Dhe dietarët hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili thotë: Ya ma'shara ash-shababi man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, o ju të rinj, kush ka mundësi që ti kryej obligimet martesore, le të martohet. El-ba'a, dietarët kur kanë komentuar kanë thënë pjekuria fizike dhe biologjike që mashkullit të jetë e aftë për të pas gru. Dhe kur thuhet o ju të rinj, këtu nuk bëjnë pjesë vetëm gjinia mashkullore, pra i thuhet edhe gjinisë femërore, nëse je e aftë për të pas burr, martohu. Por dietarët kanë thënë se kuptimi i fjalës el-ba'a, pra pjekuria fizike dhe biologjike ose të themi fiziologjike, është qëllimi teksti, fjala e hadithit këtë
e synon, por duke pas parasysh se kjo aftësi do të ishte e paralizueshme nëse nuk i ka edhe aftësitë e tjera tash sociale, në kuptimin financiar dhe të tjera, pra që të jetë i aftë për të qenë burr i një gruaje për bashkëshort dhe për të qenë bab i fëmijëve, atëherë kanë thënë se kurzimi nuk lidhet pra me këtë të parën, por lidhet me këtë të dytën më tepër dhe jo rastësisht unë dhe gjithë haxhallarët kur e përkthejnë këtë hadith, thonë kush i ka kushtet për të martu, le të martohet, pra fjala kushte nuk është pra për qëllim vetëm një kusht, edhe pse teksti i hadithit synon ta kap atë kusht, por duke e ditë se ky kusht nuk realizohet nëse njeri nuk ka mundësi që të kujdeset për familjen e tij, atëherë i bie se këto janë ato kushtet më të mëdha të cilat e kurzojnë këtë kushtin tjetër, sepse martesa nuk është e një periudhe kohore që zgjat një paradite apo një pasdite. Por martesa është e pa kufi. Në kuptimin pra njeriu kur martohet, nuk guxon ta bëjë një jetë që po martohen për 2 vite. Por ai martohet për tërë jetën, asa Allahu i ka dhënë jetë asaj gruaje. Madje dietarët thonë se martesa e cila në vetvete përmban në jetën e ndarjes, është martesë jo legjitime, kështu mendojnë shumë dietar. Pra një burr i cili martohet dhe thot po martohen ndërkash mas 2 viteve do të shkurorzohen, posaçërisht kjo do të vijë në shprehje për ata burra, për ata meshkuj që janë në vende të huaja dhe për shembull është në studime jashtë vendit, ai e di se pas diplomimit duhet të kthehet në vendlindje, e di se ta zëm ka shkuar në një vend të Evropës apo të perëndimit për shembull për të avancuar në shkencë, në dije dhe e di se një grua prej Gjermanisë, një grua prej Amerikës nuk i vjet të jetojë në Kosovë, ndërkësh ky obligohet që këtë ta bëj, atëherë thot se pasi të diplomoj, pastaj e shkurorzoj dhe këso përfundime do të thot i japin vetes. Pra kjo martesë sipas mendimit që e mendoj të jetë më i saktë dietar është martesë jo legjitime, nuk pranohet. Se njeriu mund të shkurorzohet edhe pas 2 muajve, kjo është gjë normale fare. Por ta projektoj shkurorzimin, kjo është ndaluar dhe kjo martesë është jo legjitime. Dhe për këtë arsye ne e themi, pra njeri kur martohet, duhet të bëjë një jetë që martesa e tij zgjat asa zgjat jeta e këtyre dy bashkëshortëve. Edhe për gjininë mashkullore vlen kjo, edhe për gjininë femërore. Dhe derisa jeta martesore, pra qenka e pakufishme, nuk është pra një paradite apo një pasdite, ose të gjitha paraditet pa pasditet e tyre, sikur që janë vendet e punës, atëherë i bie se ne duhet të kujdesim për ushqim, se nuk kalon 24 orë pa ushqy, e mos flasim më tepër, ne duhet të kujdesim për veshmbathje, sepse nuk kalohet i tër viti pa veshmbathje dhe ndrim të veshmbathjes, ne duhet të kujdesim për vend banim, sepse mund të kalohet një natë e dy në qiell të hapur verës, por nuk mund të kalohen në periudhat të tjera të dimrit, andaj du të kujdeshemi edhe për këtë aspekt, pra thjesht për të mund të martohet një njeri, du të kujdeset, a mund të siguroj vendbanimin, veshmbathjen dhe ushqimin për vete dhe bashkëshorten e ti, respektivisht edhe për fëmijët e ti në të ardhmen, kur ai i mendon se i ka premisat që mund të bëjë këtë, atëherë le të martohet sa më i ri. Por sa më i ri këtu nuk e kemi për qëllim sa më 18 vjet. Jo. Qëllimi është sa më i ri, pra nëse dikush mund t'i realizojë këto me 18 vjet, 20 vjet le të martohet. Por a është e mundshme kjo? Është shumë e vështirë. Por nëse dikush thot un mund në 30, por nuk mund në 28, atëherë i themi, atëherë martesa jote më e hershme është në moshën 30 vjeçare, jo 28 vjeçare, sepse në 28 nuk i mundsi t'i realizosh këto, në 30 po. Krijohet pastaj ajo mvetësia, ajo pavarësia nga mbajtja të tjerëve dhe raportet me të tjerët pastaj i kemi të zgjidhura. Ne këtë që e thash të respektuar të leqikus nuk e bëjmë për qëllim që të jem sa më të pavarën prej lezerve dhe të jem të atil që e sigurojmë vetë kafshatën e gojës e që të mos e përfilim as lajnë e madhë, as lajnë më të madhë se ne gjërat të ngjashme. Nuk është të qëllimi. Qëllimi është se këto janë rregullat e martesës
edhe për djalin e hasretit i cili nuk ka fare vëllezër. Por megjithatë, kur dikush futet në martesë, e aq më tepër futet në martesë me varshmëri, pra jo vetëm që nuk i ka vet kushtet, por e di se do të jetë i varur prej dikujt tjetër, atëherë kemi vështirë ti vendosim rregullat tona sepse rregullat tona mund të mos akseptohen, mund të mos pranohen si të vërteta, si të sakta prej atij që të financon. Dhe kësisoj pra kemi të bëjmë me problemet që posaçërisht gratë nuset i shfaqin në aspektin fetar. Shpesh herë di vllai të përzihet në nusën e vllait. Të thotë se kjo duhet ta heq shamin, pse kjo të falet. Ajo e ka pyet burrin e vet. Ka vendosur me burrin e vet. Burri nuk i përzihet, ndërkaq kunati, vëllai i burrit përzihet. Por pse përzihet ai? Nëse do të ishte thjesht propozimi i tij dhe ati i tregohet rruga se jo, kështu ne kemi vendosur dhe kjo merr fund, është thjesht e lehtë. Por ai përzihet dhe përzihet me insistim, dëshiron të ndikoj. Ai hidhrohet kur nuk i merret parasysh fjala e tij. Po saqërisht kur ai thot unë po ju mbaj juve dhe ju më sjellni mua këtu rregulla në shtëpi se duhet të jesh me shami apo pa shami, madje shkon në filozofon, shkon në rrugë të gjata të pak them djallëzore fare, ku ai thot ju në këtë formë keni shpallë sikur unë jam i pabesueshëm, sikur ti prej meje ruhesh, sikur ashtu dhe fillon që ti destabilizoj raportet vëllazërore në emër të kësaj, ndërkaq arkitekti krejt këtij mendimi është djalli, shejtani i mallkuar qoftë. Pra këto që po i them tani janë fakte që janë realitet në vendet tona në mënyrën se si martohen rinia jonë dhe kësisoj i kemi problemet. Am lejohet të ri me kunet? Dhe sikur të ishte pyetja, am lejohet të ri me kunetet dhe të bëjmë dhikr, të bëjmë madhrim të Zotit, të lexojmë Kur'an, përgjigja është se nuk ke nevojë që këtë ta bësh e vetmuar. Jo gibet, jo fyrje, jo sharje, jo ngjitje të fjalëve, jo fjalë njëri kundër tjetrit të nxehshme. Jo. Edhe sikur të ishte për çështje dhe për qëllime të ibadetit, nuk lejohet. Haxhi është shtylla e Islamit, nuk i lejohet një gruaje të shkojë me kunatin në haxh. Çfarë të them për të kësaj? Allahu e ka amnistu një gru, e cila, ta zëmë, i ka vdek burri, nuk ka babë se i ka vdek më herët, s'ka pas fëmijë të vetë, nuk ka vëllezër gjallë, dhe është i vetëm kunati, ta zëmë, ai që mund të jetë mahrem i saj, në këtë rast shëqërus, e që ai nuk pranohet si pas regullet të shëriatit si mahrem, sepse vëllaj, pra, deri sa ka të drejt të kthej dhe të shëndroj në bashurta, atër nuk i lejo që të shkojnë haqë. Dhe kësisoj kjo grua, pra, nuk obligohet me haqëllëk. Allahu nuk i kërkon asaj në ditën e gjykimi pse ti i ke pas të zëmë 3400 euro dhe nuk e shku në haqë. Kjo pytje nuk do t'i bët asaj grueje, sepse e do tëtë nuk kam pas mahrem. Dhe lirohet plësish nga kjo obligim. Kur Allahu pra ka leju nga një shtylle islamit, një grua përshka këtë që mahrem nuk mund t'i bët kunate, atër shtrot pytja si mund t'a konsiderojmë ndenë dhe qëndrimin me të edhe në rastet të rëndomta. E aq më tepër, tash bëhet kjo pyetje tjetër. A lejohet të rri me vëllezrit e mi, sikur do të thoshte kjo grua. A lejohet të rri me vëllezrit e mi? Pra nuk është fjala pse janë kunet. Kur ata flasin njëri kundër tjetrit dhe shtojnë fjalë e tjera të tjera deri në fund të pyetjes, përgjigja prapë është nuk lejohet. Tashmë nuk e kemi pengesën se ata janë kunet, janë të huaj për ty. Po tash i kem pengesën e përmbajtjes së bisedës. Pra këta mund të jenë vëllezrit tu biologjik, por nuk lejohet qëndrosh me ta për faktin se ata po merren me biseda dhe tema të kota të cilat janë mëkat, është ngrënje e mishit të vllajt për së vdekuri, pra gibeti, dhe kësisoi pra prishen edhe raportet ndërmjet të tjerëve. Ndoshta nesër pas nesër njëri prej vëllezërve ka të drejtë të hidhrohet, pse ti e dëgjoshe vllajin tjetër kur flet kundër meje dhe ti nuk e reaguar. Nëse ti do të reagosh, ata nuk do të përfillin e kështu me radhë.
Në anën tjetër, e kemi edhe një aspekt, edhe një pengesë që është një natyre tjetër në këtë rast. Pra, ti, jo se nuk mund të ndryshosh rrjedhën e bisedes, por ndoshta nga njëherë detyrohesh edhe të bashkëveprosh. Për të kuptu se ti ke të drejtë të rrish në atë mezhles, ndoshta do të mundohesh edhe ti me nga një bujashk të mbash të ndezur zjarrin e gibetit. Dhe kjo është edhe një problem shtes i cili mund të mbjellë në ty një smundje tjetër, një problem tjetër, të një natyre tjetër që mund tjetë pra mishrimi i gibetit që nuk është fjala më vesh me kunet dhe të tjerë, po jenë gjendje dhe në ambient të tjera, jenë gjendje dhe kundër fëmijëve të nesër të jesh njëri që mërë njërës në përgoj dhe ishe si kur gjëra të rëndon të këtu. Andaj jo rasisht, Resulullah sallallahu alaihi wasallam i ishte thënë që kur je në një tubim që mund të ketë mosbesimtar, ti ke drejt të rrish në atë vend, nuk është problem, por kur ata flasin dhe shpifin ndaj Allahun xhaleshanuhu, nëse nuk je në gjendje të reagosh, atëherë ngritu dhe largohu nga ai mezhlis hatta yakhudu fi hadithin ghayrih, derisa ata të ndrojnë temën. Pra, derisa të fillohet të bëhen biseda të sinqerta, që prapë për ty, pra në këtë rast nuk duhet të shihet kunate ajës me cilin ti bën analizat të mirë filta, sigur mora shemë në qofta dhe të jetë me gjlesi i dhikrit i lezimit kuranit të nxeshme. Në anën tjetër, e kemi edhe një defekt në të kundër të në këti prizmi, e që dua të fokusoj për disa minuta të respektuar të në shikus. Kemi nga motrat tona besimtare muslimane, të cilat e përfillin islamin, falin namazin, kanë shamia. Dhe ndoshta disa tema që sot i themi në formë të shakas, por janë shaka të vërteta, me shumicë të rasteve, raportet mes të rejes dhe vjehrës, raportet në mes të kunatave, nuseve të shtëpisë, mund të thuhen e të egzagjerohen, të hyperbolizohen, mund të ketë jo realitet nga njëherë, por në shumicë absolute të rasteve, këto probleme ekzistojnë. Dhe sikur vjehra edhe reja, në këtë rast, reja është gjithmonë e gatshme të ndahet nga vjehra. Unë nuk them se nuk ka përjashtime në këtë. Unë nuk them se nuk ka raste kur reja e dënë vjehrën sinqerisht. Por me shumicë të rasteve nuk është se i pingon ndarja nga vjehra. Dikujt pra, jo vetëm që nuk i pengon, por disa dhe kanë dëshirë, disa dhe kanë dëshirë të flakë që kjo dhe të ndodhë. E tjera, e tjera. Me krejt këtë që po e themi, ndoshta nuk mund të merret ajo, dhe t'i thot burit vet, djalit të vjehrës, se duhet të ndash nga nëna, por nga një herë gjejmë pretekste edhe fetare që t'i thuhet se nëna jote bën këtë mëkat, ajo është e padurueshme, ajo më pengon mua në namaz e të ngjashme. Kësisoj edhe për ndarjen e vëllezërve ndërmjet veti. Do t'i thot një ditë prej ditëve gruaja burrit se unë nuk mund të vi dhe të rrim të kunati, sepse ata po flasin të në kohën, sikur pyetja në këtë që po flasim, të në kohën po bëjnë gibet, të në kohën po merën me fjalë të kota, me fjalë të huja, dhe unë që ta ruaj fenë time, dinin tim, karakterin tim, besimin tim, unë po du të rrinë në shtëpit, të vazhdo rrugën, e që në rastet të caktuara, një sjellje e tillë, kur burri tash vllai shkon tek vllai për të nejt panusën e vet, një herë, dy e tri, mund të reflektojnë në aspekte tjera të ndarjes, të përçarjes, të hidhrimit, e që kunata këtë e ka dasht, ndoshta, por e ka paketuar me një ambalazhim islam.
Këtu kemë defektin. Allahu i di niyetet. Allahu di se çfarë përmbani në zemrat tuaja, thot Allahu në Kur'an. Dhe atë që ju e përmbani në zemër, ju mund të jeni mjeshtër të mirë të mos e shfashni kurrë me gjuhët tuaja. Por nuk shpëton që një vepër që buron nga ai mendim të mos dalë një ditë në shesh. Pra, e ke rujt gjuhën që të mos e thot atë që ta thot zemra, por nuk ke arrit të jesh aq mjeshtër sa ta rush edhe gjymtyrën e të mos den në pa ajo që e ke pas në zemër. Nëse ne e kemë niyetin e mirë, që të mos rrim me kunet për shkak të bisedave të këtilla, dhe të njëjtën jemi në gjendje ta bëjmë që s'rrim as me vëllezrit ton për shkak të bisedave të tilla, halal të qoftë, ketë të drejtë. Kjo është përgjigjja ime. Nëse në mënyrë selektive vëllezrit ku shkon ti në të pan, ku shkon ti në familje tënde, kur shkon ti në gjinin tënde, i sheh se i bëjnë të njëjtat biseda dhe ti vazhdon të jesh në mesin e tyre, atëherë këto janë standardet të dy fishta. Feja të cilën dëshiron ta praktikosh në raport me kunetët dhe vjehrën, dhe kjo është një fe të cila, e cila ty tash nuk të bën përshtypje gabimi i vëllezërve dhe i nënës kur e bëjnë të njëjtën. Pra kjo është e papranueshme. Dhe këtë nuk du të them se për faktin se ti e duron këtë gjunah me vëllahun, me nënën, me motrën, atëherë duroj edhe këtë gjunah kënej. Më e mira është që ti ta pastrosh edhe këtë dhe të pastrosh prej gjunahit sepse këtu e kemë defektin, e jo që gjunahin ta shohësh dikun e të mos e shohësh dikun tjetër. Pra këtë dëshirova ta fokusoj dhe këtë dëshirova ta analizoj nga ky kënd që duhet të jem shumë vigilant, pra ju me këtë pyetje, por edhe shumë të tjerë me pyetje tjera. Dikush është në gjendje të na pyesë dhe kemi pyetje të tilla, a lejohet ne të mos e pranojmë dajen e burrit për shembull në shtëpi sepse ai pin alkool? A lejohet të mos e fusin në shtëpi një njeri që është i pamoralshëm, pra që është nga familjarët e burrit? A lejohet që një person i cili e dim se është hajn të mos e lejojmë me hyjë në shtëpi e të ngjashme? Krejta këto jo që a lejohet, por është shumë mirë të ndodhë. Por nëse ndodhë vllai jot, motër nderuar, ka ardhur tek ti, ka ardhur te dhëndri, shtëpia dhëndrit, dhe ai prapë është hajn, çfarë do të veprosh? Jo, pa është vllai im. E këtu janë pra standardet dy fishta. Dhe kjo vlen edhe për mashkullin, për burrin. Mund t'i thotë gruas, nuk dua ta shohat babën tënd i cili është trakigji. Ka të drejtë. Por pse nuk i pengon baba i ti që edhe e ka një mëkat tjetër tash që nuk është trakia? Pra, kur shikon çështjet nga prizmi fetar, duhet të shihen nga në mënyrë shumë reale dhe shumë racionale. Allahu Gjellëshanuhu ka kërkuar prej besimtarve që të mos e marrin fen në mënyrë selektive. Ja e juhelle dhina amenu dëkhulu fis silmi kafeten. Wala të tebi'u khutuati shëjtan. Allahu thot, o besim drejt, o besimtar. Hyni në fe me gjitha rritet, me gjitha regullat, me gjitha ligjet e fes. Dhe mos e pasoni, mos i pasoni hapat e djallit. Sepse ajo është armik i përbetuar juaj, është. Pra, nëse nuk hymë në fe, me gjithë qenjën tonë dhe në të gjitha aspektet e fes të marim në mënyrë të barabart, atër ne në një mënyrë apo tjetër jemi duke ecur pas hapave të shejtanit. Pra, nuk duhet të merret feja pretekst për të prish me disa njerëz dhe pretekst për të ndreqë me disa njerëz, e ndreqin dhe prishin me njerëz të tjerë për të një të të parime nuk jem gjenë të bëjmë. O la e gjirimen në kumë, shëna anu kaumin ala alla të adilu. Allahu pashtu na porosit si besimtar, si besim drejtët,
mos ju shtyjnë padrejtësitë e të tjerëve që edhe ju të bëni të padrejtë. I'dilu, përkundrazi, bëhuni të drejtë, huwa aqrabu lit-taqwa, sepse kjo është më afër devotshmërisë, më afër që të ruheni nga të këqija dhe të ju ruaj Allahu nga zjarri i xhehenemit. Pra, drejtësia nuk duhet të jetë me ata njerëz që nuk i kemi asgjë të na pengojnë për shkak të fesë, me këta njerëz që i kemi të lugës, si thot populli, e për këta të mos na pengoj as feja. Ti kemi standardet e njëjta, unike, atëherë edhe kur i praktikojmë në tjerët, nëse ja kemi qitë provën dhe këtë e kemi bërë edhe me ata që i kemi të afër, të dashur, atëherë të gjithë janë në gjendje të na mirë kuptojnë edhe nëse nuk i vije mirë. Kur bëhet në mënyrë selektive, atëherë të gjithë janë ata që ta matin fenë tënde dhe të thonë pse në dasmën time nuk vishe atëherë pse nuk pati raki, ndërka shkove të ajo dasma tjetër e cila pati raki. Sepse ti ndoshta i ke dhënë arsyetimin e rakis atje dhe ai tash ta mban në mend. Dhe thot te unë nuk erdhe sepse më pas ke pas më të largët. Ndërka ai tjetri shkove dhe nuk i bënë asnjë behane, asnjë tëmet nuk ja gjete, asnjë vërejtje nuk ja dha për po të njëjtën arsye. Allahu di më së miri, duhet të jemi të drejtë. Shikues të nderuar, ne shkëputim këtu për pak, ju qëndroni me ne, do të jemi pas pak. Rikthehemi të respektuar të rishikues për të vazhduar me pyetje dhe probleme të tjera që na kanë arritur këtu në studion e PIS-TV-s për ekskluzive për këtë emision, pra kam një problem. Thotë ka 12 vite që burri im më përgojon për tradhti. E unë jam e pastër, thotë si loti. Si t'ja baj, jam nën e tre fëmijëve. Kemi fol gjëre gjatë në javën e kaluar për çështjen e akuzës për imoralitet. Pse kemi fol gjëre gjatë nuk do të thotë që me këtë po themi kush nuk e keni shikuar atëherë ta kalojmë, s'kem çfarë bëri, por është e mundshme që ju ta riktheni dhe në internet ta gjeni takimin ton të javës së kaluar, në mënyrë që edhe tash mos të marrim të njëjtën kohë për të njëjtën çështje. E posaçërisht ata që na kanë përcjell dhe na përcjellin të mos jemi monoton me ta. Por në pika të shkurtra, sado që ne kemi dyshime, dileme për një person se mund të jetë i akuzuar, dhe se mund të jetë i dyshim për imoralitet, ne nuk guxojmë të akuzojmë, nuk guxojmë t'ia bëjmë me gisht në këtë drejtim, sepse është endaluar rrepsisht në fe, dhe kur ne fillojmë të flasim për një person të tillë, atëherë nuk mjaftojnë dyshimet tona të themi se e kam pa duke hyrë në një vend dhe aty nuk shkohet për tjetër punë, ose e kam pa me filanën për dorë dhe ai sigurisht e ka bërë këtë punë e të ngjashme, por atëherë duhet të shihet vetë veprimi me sytë tu dhe duhet që atë që e ke pa ti ta shohin edhe tre të tjerë në të kundërtën, sa do që ti ketë të drejtë, nëse këtë nuk e dëshmojnë katër dëshmitarë, atëherë i bije se ti je prej shpiftësve dhe nuk merë dëshmia jota asnjëherë dhe ndajteje do të duhej të ekzekutohi dënimi i shpifjes me 80 kamxhek. Pra, kjo është në çdo formë, në çdo situatë, për dikuj kur i flasim për imoralitet, përgojojmë dikon për një gjëtë tjilë. Në fakt, një njeri kishte qenë në halë të madhë, kure kishte kuptuar këtë regull në fe, dhe i thot pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, por nëse dikush thot imoralitetin e sheh me syte vetë në familje, pra e gjenë gruan në këtë që sot po quajnë tradhti, atër ku ti merë ai tre dëshmitar, ata nuk kanë dalë në një vend publik dhe ti nuk është në regull të dalësh në rrugë dhe ti thush tre vetëve e janë dhe shikojni një gjest të tillë, mbas edhe nuk mund të koordinohet ajo punë. I dërguari sallallahu alaihi wasallam
si që themi ne i rodhi krah dhe nuk pati çfarë ti thot. Thot, s'kem çfarë të bëjmë. Deri sa Allahu Gjellëshanuhu zbriti ajetin në Kur'an që është ekskluziv për çështje tradhtie në mes të bashkëshortëve kur burri klet për imoralitet ndaj gruas tij. Dhe këtu është përjashtim prej kësaj rregulle të madhe që nuk kërkohet të jenë katër dëshmitar. Pra nëse burri e akuzon gruan e vet për imoralitet, atij nuk i kërkohen tash e tutje ma prej këtij ajeti kur ka zbrit në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ti ketë edhe tre dëshmitar të tjerë. Ndërkash nëse flet për motrën, nëse flet për të afërmen në familje, nëse flet pastaj për të tjerët që janë largë e malarë këti, për gjithë këto raste, do të sjellë edhe tre dëshmitar të tjerë. Vetëm për gruan e vetë, mund të jetë i vetëm dhe nuk ka nevoj që këtë të bëj edhe me tre dëshmitar të tjerë. Kaq dhe thjesht. Andaj, ne në këtë rast dëshojmë të zgjerojmë pak fjalët këtu pse për burrin po u lejua ka që të mos i sjell tre dëshmitar ndërkaq të tjerë duhet të kenë edhe tre dëshmitar. Pse këtu jetë ky dallim? Pse kjo specifik? Sepse të respektuar të rishikues. Ne kemi në Kur'an ajete që Allahu na flet dhe na tregon për rëndësinë e prindve. Dhe na thot wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allahu ka marr vendim që të mos adhurohet dikush poshtë tij dhe ka marr vendim që ndaj prindërve të keni sjellje të mirë. Pra e bën vendimin e sjelljes së mirë ndaj prindërve të ngjashëm me vendimin që të adhurohet vetëm Allahu dhe askush tjetër poshtë tij. Dhe nuk kemi ndonjë vendim tjetër që thot Allahu ka urdhnu ose ka marr vendim që ti doni fëmijët. Pse? Pse të jetë dallimi? Sepse njeriu zakonisht shikon vertikalisht, por shikon te poshtë gjithmonë. Qen ka zakonshme që prindi ta doj fëmijën, ndërkaq mund të jetë e zakonshme që fëmija të mos e ketë në mënyrë reciproke atë dashuri për prindin. Dhe kjo kështu shkon, kështu ka shku deri më tani. Po për të nivelizu atë që është e natyrshme në njeriun, me atë që mund të mos jetë e natyrshme, Allahu na motivon për këtë. Nëse fëmijën ti e do, atër dua ta kujtoj dhe rikujtoj se duhet ta dush prindin. Pra, që ti ti nivelizosh pra dashurit dhe ta ndash kohën me ta njëjtë, sepse mund të jesh shumë i varbër ndaj prindërve kur i ke fëmijët. Mund të jesh shumë i mirë me prindërit kur nuk ke fëmijë. Pra kjo është kësisoj. Pastaj, Zoti na ruajt. Në rast të vrasjes, kur prindi e vran djalin e vet, po flas një rregull fetare, kjo nuk ka dënim për prindin, është interesante. La yuqtalu al-walidu bi waladihi ka thënë i dërguari sallallahu alaihi wasallam. Nuk aplikohet rregulla e dënimit të vrasjes të qëllimshme kur prindi e vran djalin e vet. E pse kjo të jetë kësisoj? Sepse nuk është normale, nuk është e zakonshme që prindi me qëllim të vrajë fëmijën e vet, sado dhe si do të jetë sjellja e vrasht e fëmijës. Pra kjo është diçka që nuk ndodh. Një ngjashmëri shumë e madhe të respektuar të rishikues është që burri nuk ka shpirt që ta akuzoj gruan e tij për imoralitet vetëm nga hamendja. Pra përkundrazi, burrat janë ata që
prekën shumë dhe mundon të imbulojnë këtë raste, sepse këtë turp nuk i bije hise vetëm gruas, po i bije hise edhe këti. Mund të fletë fëqinjë për fëqinjën e vetë, këshit në dërmjet vete, pra. Mund të flasin njerëz për dikën dhe ta hedhin një fjalë e cila s'është më rëndësi është e vërtet apo a vërtet dhe ajo të mbetet sigur është e vërtet. Pra, të dëmton shumë në imazh. Por, nuk është njeriu ai që fletë kësisoj për gruan e vetë. Edhe po t'i kishte sjellit e njëta, predispozitat e njëta, kur i thot ajo është lavire, sepse ajo del me këso veshje, ajo del në kohë pa kohë, ajo zbukurohet shumë, ajo rrim me njerëz, sikur pa hiri t'i kishte po të njëtat atribute, po të njëtat sifate dhe bashkëshortja e ti, nuk është në gjendit t'i thot kësaj lavire tash. Shiko, kjo ka dëshirë t'jetë pak më lirë, kjo ka dëshirë, ama nuk i thot lavire. Por këtë arsye Allahu xhallahu hu ka leju që burri të mos detyrohet të marrë në rrugë edhe tre dëshmitarë të tjerë, por nëse ka vërejtë që gruaja e tij ka bërë imoralitet, ai ta akuzoj atë dhe ta çojë në gjykatë për çështjen e saj, e të ndahen pra për gjithmonë se ai është burri i cili një gjë të tillë nuk do ta dëshironte që ta thonte në argument të humbur. Por do të thonë të gjithmonë vetëm nëse argumenti është shumë i sakt dhe kjo nuk mund të përballoj të kundërtën e saj. Natyrisht, këta katër dëshmitarë do të zëvendësohen me katër betime, pra kjo kërkohet që të shkoj në gjykatë dhe të thotë se betohem në Allahun se kjo është e papastër, është e pamoralshme. Një herë, do të thotë këtë dy herë, tri herë, katër herë dhe në të pestën e shpreh mallkimin e Zotit nëse kjo do të ishte gënjeshtar. Dhe gruaja nëse e pranon, është në rregull, nëse nuk e pranon, atëherë detyrohet që edhe ajo me një betim 2, 3 dhe 4 të thotë se është e pastër dhe të shprehë mallkimin e Allahut në mbi të nëse ky është i sinqert. Me fjalë të tjera, nëse ky betohet dhe ajo betohet për të kundërtën dhe këtu pra mbetet çështja e pezulluar, kjo çështje do të mbetet për ahiret të zbardhët se cili ishte shpifsi dhe cili ishte i drejti. Ndërkaq për dynja, këta marrin formën e përfundimit të shkurëzimit përfundimtar që më kur në jetë nuk mund të pajtohen dhe të martohen, sepse ka humbë besa skajshmërisht. Pra edhe po të martohet kjo në vend tjetër dhe po t'i vdiste burri dhe çfarë do rrethane tjetër, ta më nuk t'janë bashkëshort asë njëherë më në jetë. Ndërka është për ahiret, qëfar do të ndodhë, qëfar është interesit të zbardhë të rasti, është duaja e kundër që ja kanë bërë këta njëri tjetrit. Pra se do të malkohët ajë që ka gënyër. E shka i bjetë të malkohët? E pak të shëndoshta kjo. Malkimi i bjenë pra të deshiroj vetë vetës që të gjukohët pa mëshirë. Gjukimi pa mëshirën Allahut i bie që se mallkimi pra është e kundërta e fjalës mëshirë, nëse ne nuk merremi në pyetje para Allahut xhaleshanuhu me mëshirë, atëherë është shumë e mundshme edhe njerëzit që jemi munduar nga pak për këtë fe, jemi lodh nga pak, jemi lag nga pak për këtë fe, në kuptimin kemi marrë ndonjë abdes në dimër dhe verë. Zoti e din sa dreke ne kemi të falur me 3 rekate, me 5 rekate ta zëm. Gabimisht. Dhe kjo i bje se nuk i ka kushtet e veta të plotësuara. Por Allahu me rahmetin e ti, është ai që na e pranon atë vepër edhe pse mund të jetë e gjymt, mund të jetë gabim, mund të jetë me të meta e të tjera. Ndërkash kur nuk ekziston rahmeti, atër veprat tona janë jashtëzakonisht të pakta për të na çu drejt dyrëve të xhennetit, Allahu na ruaj. Pra, kjo është kaq e ndihshme që burri pra nuk ka burr normal që e akuzon gruan e vet për imoralitet kur ajo nuk ka fare të drejtë. Kur ajo nuk ka fare fajm, falni. Por çfarë është ky realitet? 12 vite martesë,
ose thot burri që 12 vite, nuk të përmend sa vite martes, më përgojën për trallti. Këtu duhet të kemi kujdes. Fillimisht, këshilla ime do të ishte që çdo burr të mos bëj loj fjalësh me gratë e tyre, me gruan e ti, se ti e kështu, ti e ashtu, edhe pse ai mund të jetë krejt i bindu se nuk është realitet. Se në original, një burr, i cili i thot vetës burr, i thot vetës mashkull, dhe e di veten, ose e di realitetin se gruaja e ti, pra po thonë, po e trallton, dhe ky rri i till, atëherë ky nuk është burr, ky nuk është mashkull, ky nuk është njeri, ky nuk është as fetar, as gjë tjetër. Njerëz pra, sot të cilët nuk dihet se kanë bërë kuror, kanë bërë një lidhje të fuqishme ndërmjet tyre, megjithatë e konsiderojnë tradhtin, ndonse ndoshta kultura atyre simpatin e një femre tjetër për burrin e saj është shumë normale. Kur ai burr shkon me një grua tjetër konsiderohet tradhti dhe njerëzit më të famshëm edhe ndahen për këtë tradhti. Edhe në fakt këta kur janë bashkuar, si të tradhtuar janë bashkuar dhe janë njoft. Pra nuk ka logjik, nuk ka fe, nuk ka besim që e pranon tradhtin bashkëshortore. Dhe një burr kur për 12 vite i thot gruas së tij e ktill dhe i çndron prap burr asaj gruaje, kjo nuk është burr. Por ajo që ndodh është se nuk është i bindur ai fare në këtë. Por e dëshiron prej gruas tij shfaqsimin gjithmonë. Ta keni parasysh. E gruaja ka nevojë për fjalën dashuri, më i thonë të dua. Por edhe burri ka nevojë për të njëjtën fjalë, por më tepër që kuptimi i saj të jetë ti thotë se ti je i vetmi burr që unë e dua. Edhe sikur të pastrohet vazhdimisht, edhe pas një viti martesë, edhe pas 10 viteve martesë, ti thot se unë nuk dua mashkull tjetër, nuk dua burr tjetër. Aq më tepër, kur në shumë familje bisedat për njerëz të tjerë bëhen shumë të rëndomta dhe gratë dinë të bëjnë këso gabime. Flet për një mashkull të huaj, flet ndoshta për një artist dhe shpreh simpati. O sa i bukur ky artist. Po, burrin e ke lëndu. Ani pse ai e di se ti as që ja din numrin atij artisti, as që ai pranon të flet me ty. Ani pse ai është shumë i bindur që ti nuk ke ndonjë qëllim të keq, ndoshta megjithatë ai është lënduar. Dhe ai pas kësaj i dën një 30 herë fjalë të tjera që e shprehin jo simpatinë tënde për atë mashkull. As më tepër kur ne përzihemi në familje me atë temën që fola më herët dhe ti mund të thuash vllai jot sa i Zoti, ai sa shumë po punon, ai kështu, ai ashtu, burri jot edhe nëse është realitet, edhe nëse vet ky e lavdron vllain e vet, edhe nëse ti i bëhet çefi që ti pjathu fjalët e mira për vllain, në një moment vije shejtani dhe i thot ajo po ta do vllain. Pra ekzistojnë këto dilema. Edhe bashkëshortet gratë pra dhe bashkëshortet burrat nuk dinë nganjëherë të ruhen prej këtyre fjalëve, edhe pse ata mendojnë se hajtë se është e zakonshme dhe ky më kupton dhe mirë kupton. Pastaj burrat, pra në formë të shakas e thonë këtë. Motër e nderuar, ke thënë çfarë të bëj, s'di si t'ja bëj kur jam nën e tre fëmijëve. Unë nuk them se ti duroj se burri po bën shaka, nuk po dua të them kështu. Është mirë ti tregosh burrit se ti lëndohesh për këtyn e fjalëve. Por kur e thu fjalin se unë jam e pastër si loti, elhamdulillah, që je tillë dhe kështu duhet të jesh, unë jam i bindur se edhe burri jot është i bindur se je se ti je pastër si loti, se po të mos ishte 12 vite nuk do të kishte mbajt. Por ai e don pastërtin tënde, deklaratën tënde për pastërti. Në këtë mënyrë don ta dëgjoj disa herë në ditë. Don ta kuptoj prej teje disa herë në javë. E jo ndoshta ti vetëm thua se jam e pastër, por prap vazhdon jetën tënde që aty ndoshta nganjëherë i duket si e shfrenuar e që ai jo pse beson se ti ke rënë në imoralitet, por sikur mendon që ke një simpati për çështjet jo të moralshme. E unë të porosis, pra ti thuash, ti tregosh burrit se një sjellje e tillë ty të lëndon
dhe të kërkosh prej ti një sqarim të sinqertë. Nëse një ditë prej ditëve thuaj, unë dua me ty 5 minuta t'i bëj bisedë të lirë në këtë çështje, por me kulmin e sinqeritet dhe pas një shaka. A mendon vërtet se unë jam e pamorashëm dhe të kam tratu? Nëse ai ty me sinqeritet dhe bindje të thot po, kërko që të betohet, thuaj pash Allahun, mendon se unë jam e papastër, dhe nëse ai ty të thot po, atëherë, me njëherë, 3 fëmi dhe 13 fëmi një paq, meri rrugët e ndarjes parasysh dhe ndaju prej këti njeri, sepse nuk jetohet në këtë angth. Por të ndodhë kjo me sinceritet të plot. Allahu e di më së miri, dhe kjo ishte e tëra edhe saj përket kësaj pyetje ose këti problemi. Qëndroni me ne, do të themi pas pak përsëri. Rikthehemi të respektuar teleshikues dhe për natën e sot me do të trajtoj një pyetje të cilën e kam shtyrë që 2 javë dhe shpresoj që të kemi mirëkuptim prej pyetësit. Thotë falna rregullisht mundohna me qenë një besimtar, një musliman i drejtë i mirë. Elhamdulillah thotë deri sot jam munduar me qenë i sjellshëm me çdo njeri, sepse jam i butë nga natyra. Mirë po, hoxh, aq shumë i urrej konfliktet. Hoxh, mua më ka plën një frikë e madhe kur dëgjoj se dikush ka pas konflikt apo diçka të tillë dhe disi s'mund ta bindi veten që ato gjëra janë normale. Për shembull, hoxh, nëse më thirr ndonjë shok për kafe, më dal me pi kafe, mua më shkon mendja çdo herë se mos na ndodh diçka, mos na ngus ndokush apo gjëra të tilla. E di që janë vezvese, më shumë ndoshta, por nuk di çka më bëh hoç që çdo herë mbështeten tek Allahu, çdo herë mundohna të jem më afër Allahut, por çdo gjë, për çdo gjë, mirë po, anën tjetër frikohem se mos kam përgjegjësi tek Allahu, nga se un nuk du mi bë askujt keq, e them çka nëse më ndodh mu diçka në familje apo në të ardhmen gjatë jetës, a thua si do të veproj. Hoç më bën halal, por ndoshta e kupton hallin tim për gjëra tjera, elhamdulillah, bëj sabër, mundohna me kuptu jetën, mirë po të kjo pikë stresohem shumë, s'mundem me kontrolu vetën e të ngjashme. Në fakt, përgjigjen në këtë pyetje të këtij besimtari, të këtij djalit të ri, i cili në fakt në pyetje ka dhënë edhe sqarim me shtesë dhe është identifikuar, shpresojmë që të na dëgjon, të na përcjell, të na shikon tash ose kurdo që na shikon. I themi se përgjigja është në vetë pyetjen ku ka thënë se e di se këto janë vezvese. Në kuptim, njerëzit fiksohen për gjëra të caktuara. Dhe ato gjëra mund të shndrohen në diçka që që nuk ia vlen. Por për këta persona mund të bëhen, si quhen në psikologji, paranoja, pengesa të ndërtimit, të mendimit mirë, të zhvillimit e të ngjashme. Konfliktet në esencë, asë një njeri nuk i do. Sepse, kur e them këtë asë një njeri nuk i do, jam i vendishëm. Konfliktet në esencë, asë një njeri nuk mund t'i bartë. Njeri u, quhet insan, nga ana Allahu Gjellëshanuhu e ka këtë emër. Fjallën insan, për ne në gjuhën Shqipe kjo nuk ka kuptim, por kjo është një fjallë e gjuhës Arabe që vjen prej fjallës uns. Uns i bjen i but dhe i nevojshëm për tjetërin. Dhe kësisoj njerëzit prej njerit parë kanë qenë deri sot, dhe vazhdojnë të jenë. Përkundër konflikteve njerëzit janë të tillë. Njerëzit në esencë janë të butë dhe e donë njëri tjetrin dhe kanë nevojë për njëri tjetrin. Shtrohet pyetja nga vjen konflikti pra. Konflikti nuk është në kuptim i lindur me njeriun, por konflikti paraqitet kur preken
në një mënyrë apo tjetër interesat e njerit. Dhe këtë njeri unë tash që po e them, ta marim foshin fare. Ta marim për salindurin. Kur ati nuk i vije ushqimi me kohë, i fillon të qaj. Kur fillon të rritet dhe nuk kuptohet ndjenja e ti, dëshira e ti, pasioni e ti, fillon të paraqeset dhe nervozën. Kur e paraqet nervozën është në gjendje dhe të hakmerët. Dhe pastaj është edhe ma agresiv, është më gjak në zet. Sa më i ri njeri u pastaj mund të shpërthej shumë ma let dhe shumë ma shpejt. Por në esencë, këto i bënë si reagim ndaj dikujt. Pra, që një njeri normal nuk i do konfliktet, kjo është baza. Dhe për kundër të gjitha mos pajtimeve, për kundër gjitha divergjencave që kanë njerëzit sot në përbot, me gjitha të, a ma shumë janë në paqe, a janë në luft. Përgjigja është, më shumë janë në paqe. Në luft shkojnë njerëzit vetëm kur kanë pretendimet e egra, pra prishet shpjeti dhe karakteri i tyre njerëzor, dhe dëshiron që ta arrijë diçka që nuk i takon, ose për ta mbrojtë vetë vetën. Kur dikush pra i ka hypë në bikok, ai detyrohet që ta mbrojtë vetë vetën, ta mbrojtë tokën e vetë, ta mbrojtë pasurinë e vetë, pronën e vetë në gjeshme. Mirë po, pse nuk e dojmë konfliktin, nuk do të thëtë se mund të jemi imun ndaj konflikteve. Konflikti mund të vjen nga njëherë dhe pa lyp, pa kërku, pa ja bo hyzmetin, pa i pasti merita të quaj për të në mënyrë absolute. Konflikti vjen. Konflikti ndodhë. Por, a është kusht që gjithë do kujti ndodhë konflikti? Asë se jo. Por ne duhet, jo rasisht, të bëjmë lutje, të bëjmë dua, të para përgaditemi me gjërat të tila që na mbrojnë nga gjdo provokim, nga gjdo gjë që është burim i atyre mendime dhe gjërave, shejtani. Jo rasisht ne e themi shprehjen gjithë një dhe shpesher e audhu billahi min e shejtani rrëgjim, o Allah më mbrojnë nga shejtani malkuar. Që të mos biju në prej e ndikimit ti, njerëzit të ngacmojnë dhe e keqa të delë për para minel gjinët i o nasë, që mund të jenë shejtanët gjajt nga bota e tyre e gjindve dhe mund të jenë nga bota e njerëzve. Por ti, me kohë kërku o zëtë i njerëzve, o i adhuruar i njerëzve, o mbreti, o poshtusi, o sundusi i njerëzve. Kërkojmë mbrojtjen tënde prej sherrit të ati që fut vezvese dhe që është imsheft, i cili fut dyshime në zemrat të njerëzve. Qofshin ata gjajtën, qofshin njerëzit. Pra qoft ai djalli prej botës së vet, qoft prej botës së njerëzve. Pra e përktheva këtu surën e fundit të Kur'anit në radhitje, kul e'udhu bi rabbin nas. Njerëzit pra mund të jenë të goditur nga shejtani dhe ne kërkojmë që ai të na mbrojë nga shejtani. Por nuk guxojmë që të krijojmë para gjykime se unë si të dalë në rrugë, ndodhë konflikti dhe si ndodhë konflikti këtë nuk mund të abaj, se kjo tash ka kalun një smundje psikologjike. Në fe mund të quajmë letë vezvese, por nëse këtë vezvese nuk e shërën me mjetet të fes, atër mund të kalun një smundje psikologjike që duhet të trajtohësh tek psikiatri. Unë të them, jo ti duash konfliktet, se kjo nuk është thirje e jona, ti vepron natyrshëm, por jo që konfliktin ta shohësh pastaj edhe në veprimet të rëndomta, sikur ke përmend edhe kur më thirr dikush për kafe, kam hezitim, asesi.
Ne të respektuar të leshikus, të gjithë ju që nga përcini, posaqërisht kë vllai yni, du të kontribuim të mos jemë ne shkaktarët e konflikteve. Du të shikojmë të mos jemë ne fajtorët në konflikte. Në të kundërtën, nëse na ndodhin, atëherë nuk je pse ta bash gale. Mos u bë ti vrasës, pse bëhesh i vram, nuk është shumë problem. Sepse jeta as e vrasësit, as e të vramit nuk përfundon në dynja. Dhe ne kemë për të ringjallë. Çka ka më mirë se me të pas hak dikush në ahiret, i cili nuk ta ka marrë një dinar, një dirhem, një euro, një dollar, por ta ka marrë jetën. Pra kur ta ka marrë jetën, ta ka marrë një drejtë, tëndën me cilën ti ke pas mundësi të agjerosh edhe dhjetra Ramazana, të falesh edhe qindra mijë, miliona namazë, e rekate e të gjashme, dhaj këtë ta ka shkurtuar atëherë dëtyro, ti kompenzoj atëherë kur edhe vepra më e vogël ka qëpim të shtrejtë. Pra, nuk bëhet e keqe e madhe pse të ndodhë konflikti kur ti nuk i ke kontribuar konfliktit në asë një mënyrë. Problem është kur ti je fajtori. Problem është kur ti e shkakton konfliktin. Edhe nëse arrin që të jesh triumfus. Edhe nëse arrin që të përfundoj konfliktin e favor tëndin. Edhe nëse ti nuk gjykosh, ose kur gjykosh, gjykosh i pafajshëm. Nuk janë këto fare probleme se qysh gjykosh në dynjatë. Problemi është se ku është e drejta. Ku është mbulu e drejta. Andaj, ju keni vezvese, dhe këto vezvese duhet të shërojnë me mënyrat e veta që unë tash nuk do zgjerohem këtu, kemi folë dhe ne më ardhët, por besoj se ke ligjërata, ke mundësi të gjesh edhe tema të shkruara se si njeri mund të largoj vezvesen, ti ndjeki ato hapa, ose ata hapa, dhe në rast se indjek, shpresoj që Allahu Gjellëshanuhu do t'ja largoj këtë sëmundje, në të kundërtën nëse këtë nuk e bëni dhe nuk dini ta bëni, atër mund të vononi dhe mund të ketë nevoj që t'ju ndihmojnë ndoshta dhe psikiatri në të ardhmen. Allahu e di më së miri, ishte e tëra sa i përket kësaj pyetje, por ishte e tëra edhe sa i përket emisionit të sontëm, edicionit të sontëm të emisionit Kam një problem, duke shpresuar që përsëri të takohemi në javën e ardhshme. Deri atëherë ju lëm në kujdesin Allahut. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.